Në rubrikën Vox Pop, këtë janë qytetarët në sheshin e Prishtinës i kemi pytur se kush nga këngëtarët apo këngëtarët këndojnë live më së miri. Por gjithet e tyre ndeshnin në vazhdem. Cila këngëtare apo këngëtarë këndojnë më së miri të live? Që këmë një... Vishnallu se për mas nuk më i mejë. Po? Jo, së përdi për cilë me thonë kretin për njëre. Dikur që këndojnë më së miri të live? Dafina. Tonë nga një lotë cila këngëtare apo këngëtarë? Live, alloj, me të regu drejten as njona. Pse? Për shkak se shumica janë fake. Ok, a e ka nëj koncert nëj kujna që ka performu live? Shamull edhe të ka pëlqy? Po, në koncert Dua Lipi se më konë, po faktë së më ka pëlqy që ashtë. Pse? Po e, se di, se cila kongë që e delke në skejnë dhe më thonë kërë kënej ke aja, shumica nuk e kuptojshin edhe, qështë? Live. Gjize. Golden Gia. Tonë nga një lotë që nga këmëtore, a këmëtore plonë mas mirë të live? Live, Elvona Gjota. A e kohën koncertet saj më herë? Po. Cila kohën e sajtë po qëma shumë? Love Me, Love Me. Ka shumë. Një emër, një këmëtore që të po qëmë? Po shumë Remzi Osmani. Live edhe pire pire, va? Për gjëzik, nëjë. Bimbi, ma. A e kohën a janë? Jo, alo. Se si kore, ani. Qëla këmëtore, apo këmëtore? Alban Skenderaj. Kida. Tung, a një lotë, qëla këmëtore, apo këmëtore, kënon mas një të live? Live? Që një kore me ngu, ose të që? Së përdi. Me, da, më bëllqen. A ke një ngu në janë live? Po. Okay. Edhe unë e kam njëjtë, meta. Nuk e di për besë, nuk e për cilë shumë. Kërkojnë se ke ngu live? Jo, live si për cilë. Energy Band. Sinan Vasaliu, pa diskutim. A e kona i herë ku kënojnë a i live? Po, edhe pse nuk e du muzikën populore, po Sinani është i pak rasu shumë edhe dzeni. Pse nuk e dajnë muzikën populore? Zdi pra si se po ka shumë talava. A, okay. Nuk po ka autoktone, dishka shqipë, edhe përveç dzenit edhe Sinani tjertë nuk pe kultivojnë muzikën e Mirfilt shqiptare. Ma merë mendja që krejt jemi, po muzika jonë, po ka shumë impute nga të tjertë. Faleminderit. Dua Lipën, valla, definitivisht. Në koncert duhet sa e kanë? Jo, për fatë, kesë ka mujtë me shku. Faleminderit. Vesh me siguri e këshyri në i shansë, kur kam me shku, gjithë shysh. Është fenomenale. Live. A e kanë koncert tina? Po. Së përdi, ka shumë njerës që kanë talent për mëgnu live. Mirë po, Elvona Gjota është definitivisht ka po ku i... Këndimit live. Cila kong e Elvonës të pëlqen më shumë? Kongën se ka qitë qëtash, Forever is Over, tepër, ashtë është e mije. Elvona Gjota. A e kohën në i koncert saj? Jo, jo, asë njerë. Unë Alboa Skëndera, jo më kohën, më ka pëlqy shumë. Cila kong e Alvonës? Krejt. Cili këngëtar apo këngëtare, shqiptare kënon live më shumë? Ska mi di. Pindroj ma mrapa, Dua Lipa. Oke, okay. A të pëlqen që kënon live Dua? Po, mërë, pëse jo. A e kohën në koncert sajna? E jo, se s'kom paskojë, më kohën punë. Se di, labi kënë në mirë ndove, se di. A e kohën a erë në e ku ka kënë labi live? Po, kërë më kohën i ri. Të arë sa vjeti plake. Ja, jë më kohën, jë më kohën punë. E të arë së në kohën muzika po që? Në gojë, pos. Së është dishka që në gojë dishka ekstra veç. Në kënë gjarë, po. Më varët për disponimit, prap. Mu live, ma shumë gojë tashti për të foli për rap Ergeni, te i stuja, popullore, s'po di valaj, më doket që s'lodhet kur ky afrimoçi që kanë thonë në përdasma që është i palodh shumë live. Okej, okay, e Sebastian? Live-a? Pa i tash, Sinan Vasaliu. A i kohë nëjë herë ku ka kënu Sinani live? Po, shumë herë. E kalë po, veç që janë shumisë a muzikave janë dvedhëtha pej tërgjve dhe pej grekve. Edhe muj me i gjetë hitet e tyre, që jënë bëhet famë shumë ata, kërësirë që jënë muzikat vedhëta, nuk jënë burimore shqiptare. Edhe pse ata, i një pjesë të këngëtarëve, pretendojnë që i vjedhen, si që është Muharrem Ahmet e disa të tjerë, mirë për dhe këta i vjedhen. Po për me gjithë, duhet me njoftë kulturën greke dhe turke, gjatë që i njohën e mirë, shumica hiteve tyra dhe të edhe viteve në dheta, edhe viteve të dheta e në dhe dheta. A një desë edhe ata marim pak shumë.
Pa e qëre, këtë bota merë pe i dikoj diçka, diçka. Po, që ato edhe dikush me me thonë që na, për neve, mos të marrin hiç, po ne e kuna e për shumë aty në tash kove të fundit, është që e vlerësoj shumë, ma shumë se Rita Orën është edhe se Dua Lipën, pa dashtë mi avu vlerat që i kam, po e vlerësoj shumë i Raj Strefin, që kam ripi të regut të Kosovës me dalë tash në treg në ndërkomtarë. Edhe ka shpërthy atje me thonë, me muzikën e saj. Ato e kam posë pak ma letë, e dim, se prej Anglisë nuk e fërtë zërë me ndëpërtu, po kjo e ka posë shumë avështirë për Kosovës, shtu që na pju jepëm muzikë të mira dhe këngëtare të mira. Po kompenzohet, dhe thëtë. Po morëm dika, po jepëm dika. A ju pëlqen më shumë e Raj Strefi? Masive që përmendë. Po gjithsesi, e Raj Strefi është një brand botëror tash, me qenë se ka kalun me një stad tjetër, do të thëtë edhe kam rri edhe në shtëpit, do të thëtë në Los Angeles me dëpërtu, kjo të regën që ka vlera, edhe muzika e soj është mjaftë avancuar. Ndështëta edhe disa këngëtorë para soj këshin mujtë ma rritë, po globalizimi, teknologjia disa të tjera kam bëhë që ajo me qenë me një pikë ku tjertë s'kanë mujtë ma rritë. Për kërish kemë ndaj që është e vërtej. Për live, për qëfar zhëndrët më nënë? Për gjësi, ku performon? Po, jëmë kanë, më pëlqen live shumë. Plaka Krelani është numër 1.